Arrestimet e ish udhëhecëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës nga gjykata speciale i ka kundërshtuar edhe dega e organizatës së veteranëve të luftës, SUÇK-s në Has. Kryetari i kësaj organizate, Xhevdet Thaçi, ka quajtur të padrejta këto arrestime, duke thënë se ushtria çlirimtare e Kosovës ka bërë luftën ndershme dhe të dinjitetshme. Ai në një intervistë për Kosova Press i ka mohuar dhe pretendimet se ka pasur baza të fshehta në Shqipëri, ku ushtria çlirimtare e Kosovës kanë qëndruar në ato gjatë luftës. Fabrikume, fatkeqësisht të implikuar edhe një pjesë e padashje të popullit tonë, ose ish bashkëpunëtorëve të sistemit e kaluar, në pamundësi për me godit ushtrinë çlirimtare të Kosovës, janë bërë gatë padrejt të kësaj gjykate. Ndërsa na vlerësojmë si flas në emër degës së organizatës në Has, e vlerësojmë shumë të padrejt arrestimin e krerëve të shtetit dhe njëkohësisht liderëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, sepse ushtria çlirimtare e Kosovës ka bënë një luftë shumë të drejtë, shumë të ndershme, shumë të dinjitetshme. Dhe presim lirimin e tyre sa më shpejt në Kosovë. Ndërsa për deklarimet se ka pasur baza të fshehta të UÇK-s në Shqipëri, ai ka thënë se janë të pavërteta, por janë bërë për ndonjë qëllim të mirë nga banorët, por edhe për të treguar se edhe ata janë banorë të zonës së luftës. Sa i përket rastit në fjalë rreth bazave të UÇK-s në Shqipëri. Unë kam qenë pjesë vetë e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, edhe në Gurilën, ne baza kemi çujt, ato baza para 5 marsit 98. Unë flasë për zonën nga Gavione dhe si përgjësi që kem pas. Baza i kemi qujt aty, kur në grupet vogla, kemi orë nga jashtë, apo nga Kosova, kemi dalë në Shqipëni për ta prunë municion, apo në armë. Gjithmonë qëllimi ka qenë për ta shtrëna luftën në territorin e vendit, qëllimi dihet, qëllimi i adhëut. Dhe kanë qenë dy baza që na kanë thonë kanë herë buke, kemi fjet aty dhe kanë qenë vërtet besnik. Unë i kuptoj banorët e zonës Hasit, sidomos në pjesën e Hasit anë Shqipëni, pas shkurjes në Hagë të dy liderëve të UÇK-s, Hashim Thaçit dhe Kadri Veselit dhe Recep Selimit, secili banor i zonës atje, kur ka dhënë do intervista, qëllimin e ka pas për mia, sepse ishte ajo krenaria dhe na vim në një zonë e cila vërtet është konë e lidhën me fatin e luftës, pas morsit 98 pas kanë qenë shtëpia e me Boz apo shtëpia e tij Boz, realisht nuk e kanë njohur Hashim Thaçin në atë kohë. Pas 5 morsit, në Vlon ka qenë një hangar ose një lloj depo e sistemit të kaluar të Shqipënisë, kur është përdor mas majt 98-ën, zakonisht kanë ardhur uniforma nga mërgimi aty në deponu për nevojat e luftës në Kosovë. Po ajo ka qenë një depo e vjetër, si një pjesë ka qenë edhe pa kulëm, si thojmë ne. Kryetari i OVL-s, dega e Hasit Xhevdet Thaçi, i cili përfaqëson edhe veteranët e Shqipërisë në një intervistë për Kosova Press, ka thënë se nga numri momental i veteranëve të Hasit, 80% e tyre nuk kanë qenë pjesë e ushtrisë. Po fatkeqësisht zona jonë ku përfaqësoj unë degën e Hasit, na përfaqësojmë edhe në Kosovë, edhe Shqipëni. Më ka marrë që një vit kryetar nga nëndori 2019 në degën e OVL Has. Po, në zonën tonë janë mbi 4682 veteranë. Edhe shumica prej tyre, ose 80% prej tyre, statusin për me konë veteran e konë ble me pare, ose me mito. Po këta nuk jenë veteran, këta veç si posedojnë një kartel që fatkeqësisht, me turpin më të madh po e tham, që ne e kemi qitë në treg edhe dikush orë dhe ka ble. Që gabimi ka qenë edhe joni si organizata. Unë tash nuk po duhet këtu të i fajsoj shokët, po pej politikës edhe dhe të organizatat kanë qenë të involvume. Madja i thot se ekzistojnë edhe fakte të cilat dëshmojnë se për dhënien e statusit të veteranit janë dhënë shuma të ndryshme parash. Ne kem argumente edhe realisht kem filmime që kur në dhonë certifikatat janë shqit nga 1.500 deri në 5.000 euro. Dhe duke abuzu
duke abuzuar në mënyrë më të poshtër të mundshme personat në fjalë, duke e përqesh, duke njëllos, u kanë shit certifikatat. Po kjo është një linjë që kam rritë deri në komisionin qeveritor që kanë abuzuar rënd. Ne i djomi me bjemën, na ka vyt një kohë gotë, më i ditë emrat, më i po aplikacionet, më i ditë kush është nënshkruesi. Edhe tash, kur kemi marrë krejt, edhe ato që ndrojnë në durët mia, ndërsa thot se për këto fakte i kanë dërguar 2 shkresa prokurorisë së Kosovës që të hetohen këto raste, sepse siç thot Thaçi, OVL në Hez është e gatshme të bashkëpunojnë me argumente dhe jo me thashë theme. Edhe numrin e saktë të veteranëve në Hez, na si deg e kemi, edhe të brigadës e kemi, edhe të logjistikës e kemi, edhe të si thojmë ne strehime, kamlloni buke, kamlloni edhe ato i kemi. Sepse u që ke fatbarësisht ligji ndon 3 kategori. Veteran luftetor, veteran pjesëtor, veteran pjesëmarrës. Po thot, po fatkeqësia e madhe se këtu janë mbi 4682 në kategorinë e parë. Ne kemi çu 2 shkresë në prokurorinë e Kosovës, nuk ka ofruar një bashkëpunim. Në një moment caktuar do t'i publikojmë, po për arsye se është politika e involvuar, nuk i kemi publikuar. Thaçi ka thënë se deka e veteranëve të Hasit e ka një zyre të cilën e ka hapur që një vet, ku i ka bërë thirrje atyre që nuk kanë qenë ushtar të UÇK-s, ta dorëzojnë statusin në mënyrë vullnetare, përndryshe nëse nuk i dorëzojnë do të publikohen të gjithë emrat e tyre.